Ish ministri i ekonomisë tregtisë dhe energjetikës zotin Asip Naqo qëndroi për më shumë se një orë 30 minuta në ambientet e prokurorisë posaçme ku dha shpjegime në cilësinë e personit që ka djenin në lidhje me çështjen CSD. Sipas të dhënave paraprake, zoti Naqo ka dhënë deklarime në lidhje me një vendim që ka marrë në ato kohë që lidhet pikërisht me çështjen CSD dhe konkretisht me uljen e çmimit për rreth 20%. Zoti Naqo ka dhënë të gjitha shpjegimet e duhura që në cilësinë e ministrit të ekonomisë tregtisë dhe energjetikës së kohës, ai ka marrë veprime, çka do thot sipas ti duke ndërprer edhe problematika që kishin të bënin me këtë çështje. Nga ana tjetër është pyetur edhe për zotin Kastrioti Ismaila, i cili është dënuar më herët nga prokuroria, hetuar nga prokuroria e Tiranës dhe dënuar nga ky institucion, tashmë e ka përfunduar dënimin. Çështja CSD është duke u hetuar prej disa kohësh nga ana e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe po hetohet konkretisht për rolin e ish presidentit të Republikës zotit Ilir Meta dhe për këtë arsye edhe vetë zoti Meta është pyetur më herët nga prokurorët e posaçëm në lidhje me këtë aferë korruptive, sepse e tillë është konsideruar për sa kohë që Kastrioti Ismaila, i cili ishte kontraktuar nga Cezi për të mbledhur borxhet, pra përmes kompanisë së tij Dia dhe për këtë arsye mori dhe emrin CSD-a, është dënuar më herët nga drejtësia shqiptare. Prokurorët e posaçëm janë duke parë të gjitha aspektet e kësaj afere korruptive dhe më pas lidhjen dhe njohjen me ish presidentin e Republikës Ilir Meta me biznesmenin Kastrioti Ismaila, i cili sikur se thash, kohët e fundit ka përfunduar dënimin dhe i është rikthyer lirisa. Është pyetur nga ne prokurorëve të posaçëm, ndërkohë që në këtë çështje ka një person Ervin Mata konkretisht i cili Elvis Mata, më falni, i cili ka folur dhe ka dhënë shpjegimet e tij, por po ashtu ka edhe mjaft personazhe të tjerë, sikurse ishte ditën e sotme zotin Asip Naqo, i cili ka dhënë shpjegime të detajuara në lidhje me këtë çështje. Dhe gjasat janë që të jetë drejt përfundimit të hetimeve, për sa kohë që zoti Naqo është ndër personat e fundit në listë që kishin radhën për të marrë në pyetje nga ana e agjente të bros kombëtare të hetimit në lidhje me aferën CSD-a. Ndërkohë Klodi, në apelin e posaçëm do të